Përshën detje dhe mirë se erdhët një video tjetër këtu në kanalin tim. Për të gjithë ju që nuk më njini, unë jam Claudia dhe sot vendosur që të bëj një video pak më ndryshe edhe një video që ju të më njihni më shumë edhe kjo është 10 ose se pak më shumë fakte për mua që t'i dini edhe kështu të njihemi dhe pak me njëri tjetrin që ju të më njini mua më mirë. Vazdoj me faktin numër 1. Kam vendosur disa fobit mijat, disa gjëra që unë i bëj, disa gjëra që nuk i bëj. Edhe kështu, po ja u tregoj dhe juve. Qoftë se dhe juve keni të njëjtat fobira, ose veproni njësoj si që veproj unë, më komentoni poshtë që të kuptoj se kush janë të përbashta tona. Toj me faktin numër 1, për që unë natën flej gjithmonë me muzikë. Nuk fle me muzikë për fëmijë, por fle me muzikë është këto frekuencat e shërimit. E vendos gjithmonë frekuencën 741 Hz, për të vazhdoj edhe unë fle me këtë muzikë. Nuk është se nuk më zë gjumi pa këtë muzikë, por kur kam një ditë lodhshme, relaksohem në këtë lloj mënyre. Vazhdoj me faktin numër 2. Besoj këtë faktin e keni kuptuar tashmë nga që më keni parë në disa video që nuk e them shumë fort për gatim. Edhe kuzhina nuk është vendi im i preferuar për të gatuar. Ëmëlsira po i bëj me kënaqësi më të madhe, ndërsa për të gatuar ushqim nuk është sektori im që unë mund të bëj gjëra të mira ose nuk jam fare organizuar në kuzhinë. Mund ta bëj gjithë kuzhinën në çamur, edhe në fund fare nuk nxjerr asnjë gjë të ngrëndshme ose shumicën e rasteve dhe i djeg. Nuk më ha dora, si që thonë mama tona, edhe kjo është dhe për mua në mund të shkoj pa tjetër, nuk është se lëshpim pa gatuar, por nuk është vëndi ideal për mua. Në qofë se më thoni të e hekuros, e bëj me shumë knajsi, e bëj me shumë qef, gjithmonë e kam bërë, nërsa për gatuar, jo, nuk di të gatuaj, ose përtoj të gatuaj. Kuzhina, me pak fjalë, kuzhina nuk është vendi im i preferuar për të qëndruar, për të gatuar, ndërsa për të ngrën, e shijoj ushqimet në maksimum. Fakti numër 3, është diçka që e keni parë, ja u kam treguar dhe po ja u them rrësërisht, që unë dashuroj të bëj puzzle-a, më pëlqen shumë të rrij dhe kohën time të lirë ta realizoj ose të krijoj puzzle-a edhe pse më merr kohë, sepse unë puzzle-at nuk i marr kështu të vogla me 100-200 pjesë, i marr me 1000 plus pjesë, edhe ashtu shtyj dhe kohën time, sigurisht që i puzzle mund të më marr edhe një muaj, sepse kaloj gjysore ose një herë në javë mund të rri 2-3 orë. Por që ndjek kënaqësi, edhe më pëlqen më shumë që të vendos në korniz gjëra që unë i kam bërë vetë, si që jam puzzle-at, se sa të marrë një gjë tjetër, ose të blej një pikturë, ose një gjë që nuk e kam krijuar unë. Plus, më pëlqen shumë të krijoj edhe këto, që si keni vënë re, që janë 5D, diamond painting, më duke, se është kështu në anglisht, janë ato figura ku ti vendos gurët sipër, e krijon gjithë figurën me këto edhe bëhet 3D ose 5D. Edhe kështu, kam bërë një më përpara, e kam bërë në Shqipëri dhe tani jam duke bërë të dytë. Në fakti numër 4. Fakti numër 4 është fakti që unë nuk e urrej fare tek vetja dhe nuk shqetësohem fare për këtë pjesë, është që unë jam gjithmonë me vënesë. Jam gjithmonë me vënesë, nuk jam asnjëherë e përpik, nuk po them se tani po mundohem edhe në punë të shkoj tamam 10 minuta ose çfarë kore përpara. Por, ndonjëherë, kur jam me vonesë, nuk e vras mendjen fare që jam me vonesë, edhe mund të shkoj si në punë, si në takime. Tani, nuk po them takime të rëndësishme, normalin që jam atje me e përpikt. Por, takime me dikë tjetër, me shoqërin tim e kështu. Mundohem që t'jem në kohë, por nuk e di pasaj se që kap një të rezihimja që unë rije, bëjmë gati avashavashtë, më hajlu e dhe sytë, hajlu e dhe buzët, pajtë edhe këtë gjën tjetër, e se s'ka gjë, edhe nisë fix në orarin që unë duhet të jem atje. Kjo gjë për momentin nuk më ka shqetsuar, që se do më shqetsoj më vonë, do përpishëm që ta reguloj. Vazhdim në fakti numër 5. Fakti numër 5 është që unë nuk jam njëri i mëngjezit. Kjo do të thotë që unë nuk zjojmë dot herët
Edhe në qoftë se zgjohem herët, unë nuk jam produktive, më flihet shumë shpejt, edhe pse kam bërë gjumë mjaftushëm. Ose kjo është një mendësi që unë ja kam vendosur vetes time që ti nuk qosh dot herët, edhe nuk je produktive, mund tjetë edhe kjo një mendësi që unë ja kam vendosur vetes time edhe mëndja ime e riprogramon për sëri këtë gjë. Nuk jam një rim gjezi dhe kjo më ndikon në gjithë ditën time edhe unë jam e lodhur. Fakti numër 6 është se unë kam mbaruar shkollën e lartë, vetëm bachelorin për mësuesinë arsimi fillor, që do thotë cikli ulët nga 1 deri në klasën e 4 ose të 5, më duket, nuk e di tani fiksi si ka ndryshuar dhe kam punuar deri tani vetëm 3 muaj në profesion dhe kjo ka qenë në profilin edukatores. Nuk bëra masterin sepse isha e vendosur që unë do vija në Gjermani. Pastaj kështu mbarova shkollën dhe unë erdha në Gjermani. Edhe kur u ktheva prap, punova vetëm 3 muaj dhe pasaj u shkëputa sepse më doli viza për të ardhur në Gjermani. Vazhdojmë në faktin tjetër, numër 7 mund të jetë. Unë kam lindur në nëntor. Dhe si fëmijë nëntor, jam person që kam gjithmonë ftohtë. Nuk e di ka të bëj kjo me stinën apo si, por unë jam njëri që kam gjithmonë ftohtë. Dhe t'ju tregoj. Kam ftohtë, flej gjithmonë me çorape, në dimër, edhe pse jam me kaldaje, flej gjithmonë me batanie dhe jorgan, me rroba e mbuluar mirë, domethënë, veshur me krahgjata, me tuta, e kështu edhe me çorape, por t'ju tregoj që edhe në bar unë flej me çorape. Do të thotë kështu jam mësuar. Po, patjetër mund të jetë kjo, por këmbët e mia rrin gjithmonë të ftohta, edhe duar gjithmonë të ftohta. Edhe në behar, sidomos tani që jam në Gjermani normalisht, fle me batanie. Unë shumë rallë, veç kur shkoj në Shqipëri, që mund tjetë super vap, por mund fle me këto batanijet e leta. Ndryshe, unë fle gjithmonë me batanie. Në dimër normalisht, por në behar ka fjetë me batanie. Je shumë knajsi kur fle me batanie dhe kur jam me mbulluar dhe nuk ka ftohtë natën. Fakti numër 8. Është që unë jam njëri i drejt për drejt. Insikert, i drejt për drejt, nuk mendohen fare për atë që them. Po, njërëzë ndonjëherë mendohen se jam budale edhe flasë shu hajde moj të flasë, qatë flasë të nëzirë që nëzirë, por jam njëri pa filtra. Dhe më thënë, kudo që jam, do njërë mundohem që mos t'jem ka që pa filtra, sepse që të gjësh me karartë të ke fundit, por gjithmonë më ka thënë, ose çdo shoqëri që kam krijuar ka qenë vetëm nga kjo që unë kam qenë njëri pa filtra dhe çdo gjë ta thaj në këtë lloj mënyre sepse unë ju urrej njerëzit që të flasin pas shpine dhe pasaj para syve të duken kështu oh ti kështu ti ashtu oh po këtë drejtë kështu i urrej këta lloj njerëzish edhe nuk dua të jem këta lloj njerëzish. Një raport që ta kem të jetë kështu pa filtra, të më thuash të mirë dhe të keqen, të ta them të mirë dhe të keqe, pa ngel qefi ty, pa ngel qefi mua, që ose në ngel qefi e diskutojmë, e sqarojmë pse e qushtek, në kjo mërët si mëndje lehtësi nga të tjerët, por unë nuk mund të ndryshoj karakterin tim për të tjerët, sepse unë kjo jam edhe sa më bën të ndihem mirë në shpirt, nuk më bën mirë asnjë gjë tjetër. Nuk më kanë pëlqyer kur intrigat ose kunjat që hedhin njerëzit, edhe prandaj kam krijuar këtë lloj personaliteti. Kur ti shikoje që njerëzit shanin qoftë edhe gratë lagjes, nuk është se është vetëm që të shanin ose mund të jetë kjo edhe nga mësuesja e fillores që çfarë nuk thoshte në klasë, qëfar nuk të shante, të rinte, edhe pasaj vinte mbledhja e prindrë, ose vinte mami që nga merte nga shkolla, edhe thashën, uaf, mija ka qenë shumë mirë sot, ka mësuar shumë, kurse ati nga qante, nga shkullte flokët, pse se ke shkuadrur të mirë, pse se ke bërë atë mirë, edhe unë abit isha me thënë të drejtën, edhe nuk isha goja soja që, ej, tipo si dhe shkesh me mua, ose nuk e di çfarë them tjetër. Okay, vazhdojmë te fakti tjetër që nuk e di cili numër është, mendoj se është numër 9. Eve them që jam një njeri pak si antisocial, që shumë tri vetëm në shtëpi ose tri me atë rrethin e ngushtë shoqëror që mua më bën të ndihem mirë, që të flas çfarë dua unë të flas, edhe siç e thash, të mos më paragjykojnë për çfarë them.
ose të rinë shtrinë në krevat, kjo është ne si ajime maj madhe, tri në krevat, shtrirë që këtë televizor, që këtë telefon, i të rgoj fakti nëmër 10. Edhe ky besoj që shumë nga ju dhe qeshni, por ka dhe si këta njërët besoj. Unë jam njeri që kur bjeshi nuk marrë asë njërë qadrë, sepse unë e urej qadrën. Me nuk e mbaj do qadrën, më mire kam tiki ashtu të njomem në shioset dhe një kapuç, se sa të marrë qadrë me vete. Nuk po them që nuk e marrë asë njerë, normali që e marrë, por do them që unë e urej qadrën, e kam urryer gjithmonë qadrën. Do shta për faktin që s'kemi pas asë njerë qadrë? Nuk e di, këta do të pjesë mami. Ka pëlqyer shumë, ishte kur bia ato, gjërat këshu të shiut, ato më ka pëlqyer shumë e thënë drejtën, sepse nuk rrje me qadrën. Kishim dhe çantën, mirë dhe çadrën. Edhe këtë e vijë kështu për sipër, edhe ishte tip plastmasi, shumë i mirë. E kemi bler, na ka rënë mbajmend atëherë në capat e Tina, po tani që po më kujtohet, kjo doli kështu ekstra, nuk e kisha të shkruar. Edhe na ka rënë patë Tina, ka qenë kështu të vogla, qesja ishte e vogël dhe kur e hapi bëi kështu, ishte tip materiali ishte qese, por që të mbronte shumë nga shiu, e vijë kështu e vijë komplet kështu gjatëri në te këmbët. Edhe kjo është më mirë se të kesh çadër. Tek tjetra, tek fakti numër 10-11, nuk e di, por unë jam njëri që i kam frikë vendet e mbyllura. Ashensori, frika nga ashensori më ka hikur, por unë duhet të sigurohem mirë se ashensori nuk do prishet. Pasur frikë vendet e mbyllura, tani nuk jam përpjekur që të provoj më kam frikë apo s'kam frikë. Thjesht frikën nga ashensori nuk e kam në nivel alarmant, për para e kisha shumë, pasaj u përpojësha që ta kuptoja, por që kur e shiko që një ashtencor është shumë në gjendit të vjetëruar edhe nuk është i ri edhe nuk është i mirë mbajtur, nuk putem fare sepse kam frikë. Kam frikë se mos ngecë, tani ku i djetë, kam ngecur dyer në ashtencor edhe nuk pretendoj që të më ndodhi e treta e vërteta. Të them që kam edhe fobi detin, nuk e kisha të shkruajtur. Ja, një fakti dhe për mua është unë ka fobi dating. Të shikoj video me date në telefon, okay, më duket buku kur e shikoj nga lartë, por kur futej kamera poshtë nuk e shikoj dot. Nuk e di pse më jep një ndjesi shumë të keqe. Mendoj se do dalin do një peshkaqen ose do një balen, kur jam date edhe do vit më haj, edhe pse di not, rri veç në break, edhe kur i shkoj pak më lartë që nuk më kapi këmët ose kështu jam shumë në panik edhe duhet të kthehem mbrapsht, nuk është deti, nuk është vendi im. Më pëlqen shumë të rinë det e kështu të marrëzë djedhi, por nuk është vendi im i preferuar. Edhe kur jam përpjekur që shkoja pak më lartë, shkonim në një gjitë tjetër që nuk ishte shumë larg me notë ose vetëm një gryk do kalonim, edhe nuk e di, derisa të hija në brek të detit isha në një gjendje shumë keqe, thjesht edhe pak edhe hajde se është mirë do kaloj, por nuk e rregulloj dot, nuk i kontrolloj dot këtë frikën, edhe kur jam në mes detit, kur jam që kemi vajtë me varkë, ose kështu më duke sikur do vinë ndonjë balen, ose ndonjë peshkaqen, do vitë më haj mua, o zoti më, se ngeli peshkaqeni për të ngrënë mua. Por që këto janë mendimet e mia, frikrat e mia, edhe të gjithë duhet i pranojmë frikrat që kemi. Qose nuk i pranojmë, ato do shtohen dhe më shumë. Unë i pranoj, them faleminderit që ekzistoni dhe faleminderit që ma vini në pa frikën time, të pranoj, të lejoj të jesh këtu me mua, edhe kështu frika ime zbutet, por jo që unë do shkoj atje. Të janë disa afirmime shumë të mira, qose doni të bëni afirmime ku keni frikra, ose nuk po them që kjo funksionon 100%, por për mua funksionon dhe janë afirmime shumë mira kur frika të vjen edhe përballet me ty ose ti përballesh me frikën. Edhe vazhdojmë tek pjesa e fundit dhe kjo duhet të jetë për disa shumë e shpifur, por unë këtë gjë dashuroj edhe që kur kam qenë e vogël, çdo kush që vinte në shtëpi thoshte do ikit e Klaudia sepse do më shtrydhi puçrat. Ka të zeza, çka të kesh në fytyrë, në kuriz. Sigurisht e njerëzit e familjes, so nuk po pretendoj të shkoj diku atje për jashtë të gjend ndonjëherë dhe ti shtryll ato puçrat, por unë e dashuroj dhe kam parë për herë video si të shtryllësh puçrat. Kam një shumë preferuar, një doktoresh amerikane më duket, Sandra Lee. Shikoni atë doktor Pimple, nuk e di, nuk e mbaj më thiksani se si e kishte, por Sandra Lee është kështu në fytyrë pak si aziatike,
ri dhe shikoj të tjera videosh, mund të jetë gjë shumë e shpifur. Qia ime thot kështu. E këto ishin njerëz. Njerëz në fund të videos i kam treguar disa fakte për mua, më duket se janë më shumë se 10 fakte. Edhe pse desha ta bëja video me 10. Shpresoj të më keni njohur pak më shumë, edhe ju them faleminderit gjithë ju që më keni ndjekur, edhe bashkë të shihemi si gjithmonë te video radhës. Deri atëherë, mirupafshim.